Shqipëria do të mamar haku, nishin fjalët e fundit të avokat Spiro Çallukës, drejtorit arsimit Shqip të paramithis, 80 vjet më parë, kur më 30 qershor 1944, pas disa ditve torturash, ju nxorën sytë dhe u tërhoj zvar me makinë në qytet deri sa ndëroj jetë. Më pas, së bashku me shqiptar të tjerë ortodoks të Çamëris, u la i varur për 3 ditë në mes të qytetit për të dhënë shëmbullin se shqiptarët ortodoks mund të rrinin në shtëpitë e tyre, por do të kishin fat mizor nëse deklaroheshin shqiptar. Për të nderuar kujtimin e tij dhe patriotëve të tjerë çam të masakruar nga forcat greke, u mbajt për herë të parë në kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë një mesh për shpirtjeje. Ceremonia u mbajt në mjediset e kishës së Metamorfozës në Tiranë në praninë të 10 besimtarve. Për shpirtja u realizuar për Spiro dhe Thoma Çalluka dhe të gjithë ortodoksët e tjerë shqiptar të vrarë nga forcat zerviste gjatë gjenocidit ndaj shqiptarve të Çamërisë. Meshtari i kishës, atë Kristo Sharko, kreu për shpirtjen në kujtim të emrave të tyre. Të gjithë ata punuan për atë dheun e tyre, Shqipërinë, deri në momentin e fundit të jetës, veçanërisht Spiro Çalluka, drejtori i arsimit Shqip në Paramithi, që vdish në kushtet e torturave çnjerëzore në moshën 87 vjeçare. Për shpirtja është një liturgji ortodokse që lutet për të përkujtuar të vdekurit. Ky është rasti i parë që në kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë kryhet një përshpirtje për shqiptarët ortodoks të Çamërisë.